Në këtë moment, kreu i partisë së Lirisë Ilir Meta i cilësoi antikushtetues vendimin e mazhorancës për të mos lejuar hyrjen e deputetëve të përjashtuar të opozitës në kryesinë e kuvendit. Sipas Metës, duhet të kishte transparencë absolute mbi debatin politik dhe parlamentar për projekt ligjin e buxhetit të 2024-s. Pavarësisht përpjekjeve të qeverisë për të konsideruar të suksesshme reformën fiskale, planifikimi i të ardhurave tregon pamundësinë e rritjes kapacitetit mbledhjes tyre për shkak të informalitetit, të diferencimit taksimit, si dhe të evazionit të lartë për shkak të korrupsionit. Ndërkohë shpenzimet për financimin e koncesioneve, për atë PPP-ve, me mbështetje financiare nga buxheti i shtetit, rriten me gati 10% për vitin e arshëm, ose me 136 milion euro. Borxhi publik i Shqipërisë është në kushtet më të pafavorshme, dhe ky është një alarm që duhet të shqetësojë çdo shqiptar. Totali i kostos shërbimit borxhit në vitin e arshëm 2024 do të arrijë një shumë të jashtëzakonshme në 118.2 miliard lek apo 1.1 miliard euro. Duke u ndalur te buxheti i vitit të ardhshëm, Meta tha se Shqipëria ka sot borxhin, varfërinë dhe të ardhurat më të ulta në rajon. Në këtë moment, kur në parlament ka ardhur projekt ligji i buxhetit të shtetit, debati politik dhe parlamentar duhej të demonstronte transparencën absolute, në mënyrë që shqiptarët të dinin se çfarë ndodh me taksat e mundit dhe të djersës të tyre. Mbyllja antikushtetuese e parlamentit i shërben vetëm korrupsionit shtetëror Tedi Ramës dhe qëllimit mafios për t'i fshehur shqiptarëve greminë e madhe financiare ku është vendosur vendi. Gjatë konferences për media, Ilir Meta tha se paketa fiskale e propozuar nga qeveria do të ketë vetëm efekte negative për ekonominë, pasi sipas tij rrit barrën fiskale për biznesin, konsumatorët dhe profesionet e lira deri në 23%.